Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Stay Tuned, në MCN Radio, në 103.1 FM, dhe gjithashtu pa tjetër në MCN Televizion. Do t'jemi së bashku për rreth 60 minuta, ku sot do t'kemi një bisedë shumë të këndshme me zëdhënësën e Partisë Demokratike dhe me deputetën më të re të Partisë Demokratike, të para jush, Ina Zhupa. Faleminderit Barbona për ftesën, kënaqësi të jemi ju në studio. Faleminderit ty që na ke dhënë kohë nga koha jote. E di që keni qenë shumë e zënë, vazhdoni të jeni e zënë, keni sapo keni lënë pas një super fushat, edhe di nga ana tjetër që keni qenë shumë angazhuar 24/24 në qarkun ku ju kandidoni dhe patjetër edhe rezultati juaj flet vetë, keni marrë vota pafund edhe jeni deputete më e re e Parlamentit Shqiptar nga Partia Demokratike. Faleminderit, unë në fakt kam bërë një fushat shumë qytetare në qarkun e Vlorës, duke u përqendruar më shumë në bashkitë Saram, Konespol edhe Finisi, që ishte ndarja e detyrave brenda ekipit politik të Partisë Demokratike, dhe realisht, pavarësisht masakrës elektorale, pavarësisht gjithçka që ata përdorën kundra në gjithë mekanizmat e shtetit, mekanizmat e krimi, duke u bërë njësh dhe edhe favoret e shtetit, por edhe ato pjesët jashtë ligjore, ne prapë arritëm një rezultat në rrethin e Sarandës historik për Partinë Demokratike, vetëm me qytetari dhe duke kandiduar si qytetar pas një pushtet, pas një bashki, pas një mandat deputeti, por thjesht duke thënë çfarë jemi ne dhe çfarë programe kishim për qytetarët. Dhe ata na besuan, i besuan ndryshimin dhe ndaj tani na takon që betejën ta vazhdojmë, na takon të jemi pranë tyre, na takon të përfaqësojmë ata në interesat e tyre sepse na kanë votuar masivisht në zgjedhjen 25 prillit. Si ishte për ju kjo eksperiencë, le ta marrim si eksperiencë, por tani më është një punë juaja. Duke ditur që ju përfaqësoni një qark të vështirë, ka pasur her pas here probleme, ka pasur reagime nga kryeministri i Shqipërisë, nga ana tjetër nga presidenti Ilir Meta, por edhe nga Partia Demokratike, nga ju. Si u ndjet në këtë fushat? A kishit frikë nga gjithë ai probleme që ndodhen në Vlorë? Qarku i Vlorës ishte dhe është një qark i vështirë edhe për shkak të faktit që atje kandidonin kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kandidonte Damjan Gjiknuri, kandidonte ministra e Financave Anila Dena, pra ishte një alternëri e rënd e personaliteteve të cilat në Partinë Socialiste kërkonin domosdo një rezultat të math, votash dhe për të dalë dhe mandati i 8 i Edi Ramës. Dhe kjo i bërja ata që të ishin shumë të egrë, i bërja ata që të përdornin çdo mekanizëm për të marë votat e qytetarve edhe në mënyrë të palishme, duke arritur deri aty sa të mblidhin një natë për para kartat e identitetit, duke arritur deri aty sa Ministra e Financave të shpërndante vetë me zarf të vëshën, duke bërë postiere në këtë biznesi si një mënyrë për të blerë votat. Investime të ndryshme që shkonin vetëm e vetëm për të marrë votat elektorale, apo lejimi i ndërtimeve pa leje që tani po i prishin brapa, por i lejuan gjatë fushatës për të marrë votën. Pra shumë mekanizma në një vënd i cili qarku i Vlorës ju e dini është shënjuar edhe nga trafiku i drogës dhe përdorimi edhe i ujrave i rrugëve detare për trafikun e drogës, duke e bërë aty situatën edhe të kriminalitetit, po edhe të grupeve të ndryshme që bashkëpunonin me qeverinë shumë të vështirë. Një teren i vështirë. Teren shumë i vështirë dhe personalisht jam përballur sa herë ka qenë e nevojshme edhe me drejtuesit e policisë që kërcënonin qytetarët e tjerë, por duke ruajtur atë edukatën, atë qytetarin edhe profilin tim parën asnjëherë në batakun e atyre që kisha për balë kundërshtar, që nuk ishin skrupe dhe nuk ishin edhe ndonjë vlerë të lartë morale. Ai kishte ardhur për të bërë tërmet në Vlorë dhe atë ditë bëj, dhe me atë mision erdhi aty,
Po qytetarët, pavarësisht gjithçka, pavarësisht votave të pavlefshme, neve sot për shkakun në Vlorë kemi 12.300 vota që thjesht nuk janë llogaritur, që janë llogaritur si mbetje dhe nuk prodhojnë mandat, pa llogaritur votat e pavlefshme, këto janë të gjitha të vlefshme, 6.300 vota të LSI se nuk prodhuan mandat, 6.000 vota mbetje, po i them të Partisë Demokratike që nuk... sepse ata shkruajtën një kod zgjedhor të tillë që t'i jepte në tavolin disa mandate veç gjithë marifeteve të tjera elektorale dhe bashkëpunimin me Krimin për të prodhuar këtë regjim dhe këtë qeverisje që sot ende e kemi në detyrë. Si të pritni elektorati i qarkut tuaj? Sepse ishte ju keni qenë e përqendruar në Tiranë edhe arritët të merrit një rezultat shumë të mirë në këtë qarkë. Si ishte qasja e elektoratit, si unë djetë? Unë kisha fatin e mirë që jam vetë në Saranda, kisha, dhe ata më pritën vërtet si vajzën e tyre. Dhe të gjithë ato që unë kisha bërë aktivitetin tim si zëdhënëse Partisë Demokratike, ata e kishin ndjekur e dinin, ishin takuar me strukturat e Partisë Demokratike edhe më përpara, edhe në aksionet e përbashkëta të protestave në Tiranë, të çadrës në Tiranë, të cilët kishe bërë të mundur që të njëhesha me ta dhe personalisht dhe të bënë me strukturat e partisë. Pastaj qyteti është një qytet shumë jashtëzakonshëm, shumë njerëz të kulturuar, njerëz të cilët e duan ndryshimin, e duan të rren, e duan të njeriu në shkolluar, e duan njeriu që flet mirë, që ju paraqitet ashtu siç është, pra duan të thej një njeri, nuk duan një njeri arrogant. Dhe më pritën jashtëzakonisht shumë mirë. Unë për shkakun nuk kam zgjedhur që të takoj me lapse dhe me letër kush janë demokratët apo kush janë socialistët. Unë i kam takuar të gjithë. Kam hyrë edhe në kur bëja ecet në qytet që hyja kudo, kam hyrë edhe në institucione shtetërore, në post, në institucione shtetërore duke i takuar punonjësit. Dhe ata më prisnin mirë pavarësisht se kishin përgjimin, po them, kishin patronazhistët që i monitoronin, që i dha dorën inës, apo që bëri një foto me inën. Dhe unë, vërtet, unë ndjeva shumë mirë në Saranë dhe rezultati i votave, thash, pavarësisht votave të pavleshme, e tregoj që ata e kishin përqafuar këtë fushatimen, e kishin pëlqyer këtë lloj fushate dhe personalitetin tim. Dhe sa herë këthem, unë isha përsëri tani në Saranë për zgjedhjet e brendshme të Partisë Demokratike, dhe sa herë shkoj, dhe shkoj shumë shpesh, tani është, thash nuk kishte kaluar as muaj që kisha ikur, dhe u riktheva përsëri dhe do të rikthehem përsëri, sepse dua që kontaktet me ta të jenë të vazhdueshme, të jenë të qëndrueshme, dhe të jenë gjithmonë në shërbim të tyre, siç ata më kanë besuar votën me 25 prill. Në momentin që po numroheshin votat, është komentuar, ose mbarimi votave në qargun tuaj, është komentuar shumë shtrëngimi duarve me kandidatën e Partisë Socialiste. Po, me Anilën. Me Anilën, në fakt nuk e prisja që do kishte... Ishte një gjë shumë mirë nga ana juaj në fakt, u komentua pozitivisht. Nuk e prisja që do kishte ajë shumë jehon edhe në Tiranë, sepse aty ishte një gjendje normale. Unë kam qëndruar deri në fund me numërusit, me vëzhguesit e Partisë Demokratike. Nuk kam ikur për t'i lënë ata që të numëronin, por kam qëndruar aty duke dhënë kurajo, duke qëndruar me njëri tjetëri në një betejë që e kishin bërë bashkë. Dhe në fund të numërimit në Saranë, ndërkohë që vazhdon të një pjesë e Tiranës, Durrësit, ende nuk ishte dalë, po them, rezultati final për të kuptuar edhe kush fiton të nga partit, neve ende kishim numërimin aty dhe kishim marrë një rezultat shumë të mirë. Kur mbaroi, zona Dena ju afrua për të më takuar dhe pa tjetër që qytetaria dhe edukata, mua nuk do më lejonte që mos të takoja dhe e takova dhe më vjen mirë që njerëzit e kanë komentuar pozitivisht, sepse nuk është se neve atje u bëm asë shoqet ngushta. E vërtetër, ishte shumë spontane, duke që dhe nga lajme që në transmetonin, pa tjetër. Dhe u takuam dhe është një shenjë në fund të ditës qytetarie se ishim në të dyja gra dhe është edhe kjo sintonia e grave që gjithmonë përcjell pozitivitet edhe në politikë, mendoj. E vërtet është.
Megjithatë, çfarë ishte, çfarë keni menduar kur kur u zgjodhët deputete, çfarë premtimi keni bër Inës, çfarë i ke premtuar Inës? Në fakt, deri në momentin e fundit, shpresoja shumë që ne do të kishim mundësinë që votën që na dhanë qytetarët për ndryshim, t'ja u përkthenim në punë për ta, t'ja u përkthenim në atë realizimin e atyre programeve që ju keni thënë të rinjve, unë vetë kam qënë hartuse e programit për rinin, edhe kisha një merak personal që t'ja u realizonim ato të punësimit të rinis, së shkollimi, tarifave, fillon prapë vitërish shkollorë në shtatorë dhe ju e digjua që tha nuk do keda, asë ndryshim, asë një ullja, asë një që, sepse vazhdojmë në këtë batakun ku jemi. Dhe vërtet do kështë qënë diçka më ndryshe edhe pozicionimi dhe detyra si deputete. Mirë, atë në kushtet që jemi sot, unë i kam premtuar vetes dhe pa tjetër që do të bëj çdo ditë që unë të jem në shërbim të qytetarve të cilët më kanë besuar votën. I kam premtuar vetes që çdo problematikë e tyre, do tjetë dhe problematikë e imja dhe do tjetë zëri i tyre, për ta përquar atë që ata ka nevoj, për të kërkuar atë që ata duan, dhe duke për gjithë kohën një opozit balore, për mos të lënë një ditë qëtësi kësaj qeverisje, dhe duke shpresuar dhe duke punuar çdo ditë që kjo lloj qeverisje nuk do të jetoj, dhe ja u garantoj, nuk jeton 4 vjetë në qeverisje. Është një model që mua më kujton zgjedhjet e 91-shit, edhe ju e dini shumë mirë se çfarë ndodhi pastaj në 92-shin. E njëjta gjë do të ndodhi edhe me këtë qeverisje dhe unë ja u garantoj qytetarëve që ne nuk do t'i braktisim. Unë nuk do t'i braktis deputetët e Partisë Demokratike, jam e bindur që nuk do t'i braktisin në këtë betejë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili besoj do të rikonfirmohet edhe në një mandat tjetër, sepse e kam parë besimin e qytetarëve, kudo që e kam shoqëruar dhe që e ndjek, do ta vazhdojmë betejën për të realizuar atë që ata kanë kërkuar, ndryshimin që ka nevojë Shqipëria. Më shumë se prekët pak kryetarin e Partisë Demokratike, cili është raporti juaj me zotin Basha? Është një raport besimi, një raport jashtë zakonisht shumë qytetar, unë jam zëdhënësja Partisë Demokratike para se të isha deputete e qarkut të Vlorës. Zoti Basha është njëri me cilin ke kënaqësi që të punosh, sepse të beson, të jep hapësirë, të dëgjon, është një lider evropian, është një lider i mirë formuar, është një lider që karakterizojnë ajo besnikëria e idealeve dhe objektivave që ka vendosur për Partinë Demokratike, është një lider që e çoi Partinë Demokratike me një numër votash që nuk kishte marrë ndonjëherë, edhe kur që nga 2009 pa llogaritur vitin e ndryshimit madh në vitin 2005, dhe besoi te Lulzim Basha, besoi tek projekti i tij, siç i besuan shqiptarët që votuan numrin 9 për kryeministër zotin Basha, dhe mendoi që me Lulzim Bashën në krye të qeverisë Shqipëria do të kishte dhe do të mund të ketë patjetër një të ardhme më të mirë, një të ardhme europiane, një qeverisje për njerëzit, një qeverisje më të mirë, një ekonomi më të mirë, një kujdes më të mirë për çdo shtresë, për të moshuar, për fëmijët, për të rinjt. Edhe këtë e besoj dhe ndaj nuk kam asnjë drojtje që në garën në Partinë Demokratike. Po, kemi një garë në Partinë Demokratike. Kemi një garë. Në datën 13 qershor finalizohet, ndërkohë që katër kandidatët kanë vërzuar fushatën e tyre elektorale. Katër kandidatët bëjnë fushatë, unë parimisht i uroj suksese të gjithë kandidatëve, pa tjetër, unë vetë kam votuar që ata të ishin në garë si antare e kryesisë dhe nuk kam votuar kundër për asnjërin nga kandidatët, por pa tjetër që unë besoj dhe unë jam e bindur që projekti i Lulzim Bashës është projekti që i shërben më shumë Shqipërisë, i shërben më shumë demokratëve, i shërben më shumë çdo qytetari të ndershëm, sepse nuk mund të themi që ne gabuam që nuk u bëm pjesë e bandave, nuk mund të themi që ne gabuam sepse nuk i përgjigjëm kanabisit me kokainë,
nuk mund të themi që ne gabuam pse nuk kërcënuam qytetarët apo pse nuk vum lista njerëz me rekorde kriminale që të fitonin votat me të gjitha mënyrat. Ne nuk mund ta quajmë fitus hajdutin e zgjedhjeve Edi Rama. Dhe ndaj mendoj që betejën na takon të gjithë demokratëve, por dhe gjithë shqiptarëve të ndershëm, ta çojmë deri në fund betejën me Lulzim Bashën, me modelin që ai ofron, me atë që i dha shqiptarëve me shpresën për ndryshim që e përqafuan jo pak, por me shifra zyrtare 622.000 shqiptarë pa llogaritur të paktën 50% votave pavlefshme për llogarisë për Partinë Demokratike që shkojnë tek 642.000 shqiptarë që votuan Partinë Demokratike, që votuan Lulzim Bashën dhe ndryshimin. Andaj them që pavarësisht garës, patjetër që gara është e domosdoshme sepse ne jemi parti e lirisë, ne jemi parti e vlerave, gara na bën mirë dhe un jam aty mendimi që në fund garës ne duhet dalim të bashkuar. Dhe të gjithë kandidatët e tjerë, kushdo që arrin që të bëhet përsëri kryetari, unë në optikën time Zoti Basha, por gjithsesi ajo është një garë, të arri që Partinë Demokratike të mbaj të bashkuar, të mbaj të fort, të mbaj si një aset, po them, kombëtar, që është e vetmja fort që mund të bëj ballë Edi Ramës, dhe është e vetmja fort që mund të arëzoj Edi Ramën. Dhe ndaj them që mbështetja për Lulzim Bashën është një mbështetje që i bën mirë Shqipërisë për të rrëzuar këtë regjim Rama, Doshi, Rakipi e tjerë e tjerë me gjithë temat që ju i dini se si kanë arritur aty ku janë. Do kaloj tek një pyetje tjetër. Kemi pasur një reagim nga kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Bujar Nishani. Por nga ana tjetër kemi pasur dhe një reagim të kryetarit të Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha. Ju si e komentoni këtë? Unë absolutisht jam e bindur që gjithçka që është thënë duke aluduar që zoti Basha kishte dieni të mëparë për veprimet e Amerikës, janë deklarata emocionale, besoj, të momentit që nuk e di shkakun dhe arsyen, por i besoj 100% qëndrimit dhe statusit të zotit Basha në këtë çështje, dhe nuk ka ndonjë arsye logjike se si departamenti amerikan i shtetit mund të kishte një konsult apo të mund të kishte një informim para prak për veprimet e tij me liderin e opozitës, me zotin Basha, kur zoti Basha dhe zoti Berisha kanë jashtëzakonisht një marrëdhënie të shkëlqyer, siç e dinë të gjithë demokratët dhe siç e kemi parë edhe nga reagimi i fundit i zotit Berisha. Mirë, ne do të kalojmë në një hapësir muzikore në këtë moment. Më thuaj pak, çfarë muzike dëgjon më shpesh? Tani unë jam nga ata njerëz që dëgjoj çfarë ka radio. Nuk është se kam ndonjë preferencë veçantë. Ja me muzikës italiane, se më pëlqen edhe për shkak të lidhjeve kështu kulturore, po them. Por nuk jam ohoj veten se edhe muzikë të mirë të cilit do zhanër, sepse ka gjëra të bukura, çdo zhanër, çdo këngëtar, çdo gjuhë, edhe i dëgjoj me kënaqësi këngët e mira. Në këtë moment dua të kaloj pak, do të lëm pak pas politikën, sepse folëm mjaftueshëm, folëm për fushatën elektorale, folëm për se si ka shkuar, edhe i tham ato që kishim për të thënë. Tani do fokusohemi tek Ina. Ju përpara se të merreshit me politikë, patjetër keni dhënë, jeni marrë me mësimdhënien, keni dhënë mësim tek Universiteti Evropian i Tiranës. Më thuaj pak, vitet që ke kaluar me studentët, di që ke një marrëdhënie shumë të mirë me studentët, di që edhe përballë sa interviste ke një studentën tënde. Kështu që a të mungojnë studentët in? Do ta filloj me këtë të fundit. Unë jam shumë krenare që studentët e mi kanë shkëlqyer, edhe ti je një shembull në fakt. Se si ti arritur të bësh një karrierë vetë në media, edhe një karrierë të qëndrueshme dhe të mirë dhe të përgëzoj. Dhe nuk ka kënaqësi më të madhe për një pedagog
se sa të shikojnë njerëzit, studentët e vetë që janë në pozicionet mira, që kanë punë të mira, që kanë ecur përpara në karrierën e tyre, në ambicet e tyre. Unë nuk e kam lënë mësimdhënien, vetëm këtë semester nuk kam arritur dot për shkak të fushatës se ta nisja në kohë semestrin e dytë, por nuk e kam lënë asnjë moment, kam vazhduar edhe kur isha zëdhënëse Partisë Demokratike, por dhe tani mendoj që do ta vazhdoj si pedagoge jashtë në Universitetin Shtetëror tashmë të Shkencave Sociale, por edhe në Universitetin Evropian. Marrëdhënia me studentët është e shkëlqyer. Aq e shkëlqyer sa kur kam shkuar në Sarandë, më dilnin familje të ish studentëve të mi, që unë nuk i njifja familjet e tyre, se unë njoh vetëm studentët. Dhe kishte për shembull që i kishin fëmijët jashtë apo i kishin fëmijët në Tiranë dhe më vetë prezantoheshin duke më thënë që shko, unë do të votoj ty, kam shumë respekt për ty sepse më ka folur mirë djali im apo vajza ime apo mbesa ime dhe gjyshe që ju e keni pasur student apo studente. Dhe kjo të bënd të ndihesh shumë mirë se ti shkon dhe gjen që ke lënë një përshtypje pozitive me studentët. Dhe vërtet mua vinte mirë që sa herë në universitetin privat një përdore shumë, po tani përdore dhe në universitetin shtetëror. Bëshin anketa për pëlqyeshmërinë e pedagogëve, dhe gjithmonë kam dalë pedagogë e shkëlqyer, edhe ju më keni votuar. Dhe ndihesh shumë mirë, sepse e shikon që ajo që ti ke bërë, puna që ti bën me studentët, ndoshta ka ndikuar dhe mosha, mënyra se si ti afrohesh studentëve ku ke edhe një moshë pak më të re mund të jetë, apo personaliteti, nuk e di tani të gjitha ingredientët e recetës suksesit me studentët, por mbi të gjitha unë mendoj që është dashuria që unë kam për mësimdhënien e profesionit. Dhe këtë dashuri për profesionin edhe për lëndët që kam dhënë, për mësimdhënien në përgjithësi e transmetoj dhe mendoj që dhe studentët e ndjejnë kur ti e bën me dashuri, kur ti e ke qëllim që ti japësh dije dhe nuk ke qëllim as atë notën në fillim, se unë nuk e kam, nuk e shikoj notën si pushtetin e pedagogut. Unë kur ju i them 10 është ju aja thjesht duhet ta mbani tani. Pra keni një gjë thjesht duhet ta mbani, ju duhet ta arrini se ai procesi i arritjes është më i vështirë ndoshta se procesi se ju gjithë jeni të shkëlqyer. Dhe kjo ndoshta ata i motivon dhe vërtet kanë pas student të shkëlqyer edhe për Balmain. Cilat kanë qenë reagimet e studentëve në momentin që ju vendoset të merreshit me politikë? Sa po kishte mbaruar semestri i parë dhe të parat mesazhe kanë qenë të studentëve të qarkut të Vlorës, të cilët më shkruan, nuk më shkruanin për rezultatet e notave, sepse duhet dilni rezultatet e notave, por më shkruanin duke më thënë, zysha, unë jam nga Vlora, unë jam nga Saranda, unë jam nga Imara, do të votojmë sa mirë që erdhe atje dhe gjithë kjo unë i thash familjes edhe ka qenë një gjë pozitive. Ashtu siç kam pasur shumë mesazhe nga studentët e Tiranës, të cilët prisnin dhe mendonin edhe për shkak të aktivitetit tim politik që unë do të kandidoja në Tiranë, e cilë për shkak pozicionit dhe si zëdhënëse kam bërë edhe goxha beteja për Tiranën. Dhe kishin atë që mos apo të kombinatit të zonës të cilët unë zhvilloja aktivitetin tim politik dhe si antarë kryesisë, që kishin këtë zhgënjimin që ua, si nuk do të bëjmë fushat me juve, se ne ishim përgatitur shpirtërisht për të bëjmë fushat për të mbështetur. Dhe vërtet këto gjëra të mbushin, të bën të ndihesh mirë, po të vënë dhe përpara një përgjegjësie që ti këtë besim që ta jep rinia, ta japin studentët, ta japin të njohurit e tu, duhet ta përkthesh në punë, në imazh të mirë. Dhe vërtet ata të ndjehen mirë që kur të shikojnë që ti do të përfaqësohesh nesër në parlament, duke thënë që zysha ime shikoj dhe bo, doli kjo. Sepse kjo bën diferencë. Megjithatë, ajo çfarë ngjerim tek diferenca, ajo çfarë doja të prekja, është që me aq sa unë mbaj mend nga universiteti, je nga ato zyshat që nuk bën diferenca krajë politikë, sepse në universitet ka edhe përfaqësues të rinjve të krave politike të partive më të mëdha në vend. Kam parë edhe kam konstatuar që nuk ka pas ndonjëherë ndonjë diferencë nga ana juaj, dhe ndoshta kjo është ajo formula e suksesit që studentët të kanë kërkuar dhe kanë mbështetur. Është shumë e vërtetë, më vjen mirë që ju e keni vënë re,
sepse për shumë në universitetin privat ku, ku unë isha, jepeshin bursa për studentë aktivistë të partive politike, që do të thotë automatikisht je dije për katësinë e tyre, se ndoshta në universitet publik do ta shfaqe, nuk do ta shfaqe vetë, kurse në atë universitet ku unë isha, që isha edhe dekan student dhe jepja bursa, dhe dija automatikisht që ai ishte një bursisti freshit, apo ishte bursisti për PD-s, apo i LRI-s, edhe e dija automatikisht. Por kjo gjë për mua ka qenë një informacion i pavlefshëm. Pra, unë kam pasur studentët njësoj, si të ata që militonin me Partinë Demokratike, si ata që militonin me Partinë Socialiste, dhe biles dhe studentët e Partisë Socialiste, më thënë që i kishin ardhë nga bursat Partisë Socialiste, më kanë uruar suksese, më kanë dhenë votën, dhe pse të majtë, më kanë dhenë votën në qarkun e Vlorës, sepse kur në asë moment, unë nuk kam bërë një diferencë, por jam përpjekur që të ndimoja dhe ata kur një munges më shumë, një munges më pak për shkak të aktivitetit të tyre. Aty ku mund të bëjë një tolerancë normale, pa abuzuar asnjëherë me pushtetin apo me atë mundësinë që ke, po një tolerancë normale në lejet edhe në dhënien. Megjithatë, ne na ndjekin, na dëgjojnë edhe na shikojnë, nuk mund të gënjejmë, edhe kjo është e vërtetë, dhe gjithë ata studentë që ju keni pasur, por edhe ata studentë që kanë mbaruar me mua e konstatojnë këtë gjë, kështu që është lajmi i vërtet. Shumë mirë, më pas të ndryshuan, ka pasur shumë gjëra të bukura në jetën tënde, po të drejtohem kështu me që kam kohë që ju njohë, duke të qënë që ju keni qënë zysha ima. Më pas në jetën tënde ndodhi një ndryshim, erdhi një gjë shumë e bukur në jetën tënde që është djali juaj. Si u ndjeve, dhe a ishte vështirë për ju të edhe të punonit, edhe të mbani pozicionin në opozit si zëdhënëse e Partisë Demokratike, kra edhe kauzave që Partia Demokratike ka ndërmarë në momentet që ju keni shënë me atëre me bebin të këbargu, po tani më është bëgush që është rritur. Shumë e vërtet, Valbona, tani më fute në një pjesë më ndryshe, më emocionale. Me thënë drejtë, unë kam protestuar me djalin në barkë. Ka qenë periudhë protestash, edhe protestash me gaz biles, nga ato protestat e rrezikshme edhe për shëndetin. Djali ka qenë një dhuratë nga Zoti, edhe emrin Matias kshu e ka, po ta përkthesh, do të thotë dhuratë e Zotit në hebraisht. Edhe erdhi ashtu papritur, pa u planifikuar, erdhi në opozit, edhe ka ndryshuar pa tjetër jetën time, kujdesi, ato netët pa gjumë, ato shqetësimet, procesi, vaksinave, çdo gjë që ka një fëmijë i vogël. Mendoj që nuk do t'ja kisha dalë dot, në qoftë se nuk do të kisha ndihmën e prindërve, dhe nuk do të kisha ndihmën e njerëzve të tjerë, të familjes, të cilët më kanë ndihmuar në rritjen e djalit, në edukimin e djalit, në qëndrimin pranë me djalin, për shumë llogarit vetëm fushatën elektorale, që është periudha më e fundit, për mos ju kthyer historisë, periudha më e fundit që unë dilja në mëngjes në orën 7 dhe kthehesha në orën 1 të natës. Pra e shikoja në gjumë, ose ndonjëherë mund të zgjoj dhe herët se varet se si dëgjonte zhurma, dhe kthehesha dhe përsëri e gjeja në gjumë. Dhe kjo gjë e ndjeja, domethënë e ndjeja mungesën e djalit, edhe mundohesha ndonjëherë që të shkëputesha në pjesën e drekës për ta gjetur, dhe ndonjëherë unë e bëja gjitha të sakrificë për të shkëputur dhe shkoja gjeja në gjumë prapë, se kishte atë gjumin e drekës. Dhe vërtet më ka munguar kjo pjesa, por mendoja me veten dhe i kam dhënë gjithmonë vetes këtë gjë, që unë këtë gjë po e bëj për djalin tim, për një Shqipëri më të mirë dhe për djemtë dhe vajzat e të tjerëve si puna ime që kanë vendosur që të rrisin fëmijët e tyre në Shqipëri. Pra po bëja një sakrificë, po për të mirën e për të ardhmen më të mirë për djalin tim dhe për fëmijët e tjerë të moshës së tij që do të rriteshin në këtë vënd, për të siguruar atyre disa mundësimët mira, një vënd më të mirë. Dhe kjo më ka dhenë atë, po them, qetsin shpirtërore, që mos më brende dhe shumë dërgjegja për orët, për kohën, që nuk po kaloja
me djalin. Ai u bë 2 vjeç, 2 vjeç në opozit, edhe vërtet është një djali i shkathët e tjerë tjerë, po që e do dhe ai prezencën e mamit. E mamit, edhe unë e dua prezencën që të jem sa më shumë me të, po është një kompromis edhe një zgjidhje e mesme. Që është bërë me babit. Që është bërë me babit, ku merresh me politikë, dhe kur i ke dedikuar publikut një pjesë të madhe të kohës tënde për të bërë gjërat mira, thash me idenë që ti do të kontribosh me publikun, është e vërtetë. Dhe njerëzit të më kuptojnë, e dinë edhe këtë pjesën, edhe e vlerësojnë edhe sakrificën tënde, por mendoj që edhe mund bëj një shembull për të ndjekur, sepse ka shumë mama që duan të kenë një shembull të tillë. Po, mos fokusohen vetëm në pjesa familjare, por që të përkushtohen edhe karrierës, por edhe punës, por edhe kontributit në komunitet, në shoqëri ku ata jetojnë. Ka shumë profesione, në fakt, që i detyrojnë nënat ose baballarën që të largohen nga fëmia për një kohë të gjatë, dhe kjo është sakrificë që bëjnë. Po që duhet bërë edhe për veten, për rritjen tënde profesionale, edhe por edhe në shërbim të fëmijës, sepse duhet gjithmonë të gjetë kjo e mesmja e artë, që asë mos të jesh, po them, 100% shtëpijake, apo asë mos të jetë 100% që ti nuk kujdesesh për fëmijët e tua. Gjithmonë rruga e mesme është gjithmonë më e mira, edhe në këtë rast. Kush është kritikuesi ose kritikuesja më e madhe për rinën? Kush të kritikon shpesh? Po, se nuk më kritikojnë shumë e të drejtën, ma bëjnë qefin, po mamin e kam këtu tek pjesa për pjesën politike dhe të artikulimit, aty nuk më kritikojnë njëri, por mamin e kam këshu mbiqyrse që si të kishin lyer, se unë dhe nuk lyhem në jetën e përditshme, dhe më shikon në televizion, thotë, o, të kishin lyer shumë, ose të kishin lyer pak, ose kujdes me flokët, ose me diçka me lidhje me lukun, që unë vetë nga natyra nuk është se jam njëri që thash, e kam me rakun që të lyhem, apo që të veshët e fundit, apo të ndjek modën, i që me gjyra që kam komoditet, edhe nuk është klasike, edhe për shkak të profesionit, edhe ashtu jam mësuar, mendoj se ajo më shkon. Vetëm këtu që mund të kem ato kritikat e mamit, por në pjesën e mesajtëve politike, në pjesën e punës time, atë që bëj, vërtet nuk kam pas kritika, as nga familjarët e afërt, as nga miqë, nga shokë, nga kolegë të cilët më kanë mbështetur në gjithë rrugtimin tim në politikë. A flet Ina me Inën? Me vetë. Në fakt, të flasësh është një shprehje që thotë të flasësh me veten është normale, por që të presësh që vetja të të kthejë përgjigje, atëherë është një problem që ti duhet ta shikosh. Edhe të flasësh me veten apo të mendosh me veten është një proces normal. S'ke nevojë ta bësh me zë, të presësh përgjigje, por një proces meditimi, një proces rezumeje e darkë, zakonisht, unë e kam këtë gjë para se të flë, edhe për të kujtuar gjërat që kam për nesër, edhe për të parë se çfarë bëra sot, çfarë bëra mirë, apo e kam një proces që më ndodh natyrshëm. Nuk është se ja kam vënë vetes objektiv dhe duhet ta bëj, por më vjen instinktivisht që të them mua e bëra këtë apo harrova këtë. Edhe tani na ndihmon edhe celulari që ka ato memot e ndonjë gjë që më kujtohet në moment, e shënoj që mos harrohem për ditën e nesme. Mua më ndodh të flas në makinë gjithmonë me veten. Ose në darkë. Edhe makina është një, po makina ka një problem që të këshilloj të mos e bësh sepse ka xhamat edhe dukesh nga jashtë. Nuk e di si dukesh. Si ndoli emisioni sot? Nuk e di si dukesh ose të paktën vuj gjithmonë një palë kufje që të mendojnë që ti po flet në telefon. E vërtet është. Këto truqet janë. Ose kur bëj ndonjëherë prova për emisionin në makinë, është shumë interesante. Po, në fillim në komunikim politik i thoshja studentëve, unë jap një lënd komunikim politik ndër të tjera. Edhe kur i mësoj për fjalimin politik edhe për pjesën e gjestit, i them bëjeni para pasyrës. Edhe më thonë, po si të para pasyrës, po mos ketë njeri ti futu, edhe shiko veten në para pasyrës se si ti ndryshon mimika e fytyrës, se si bën gjestet, se si shikon,
në mënyrë të tillë që të kesh një komunikim politik sa më të mirë. Edhe studentët pastaj ku kthehen pasi e kanë bërë, thonë, "Uaz, gjithë na ke bërë të flasim me vete." Edhe ma kujtove këtë, po që për ju që e keni dhe profesion, po edhe unë e përdor profesioni i politikanës, është në njëherë edhe domosdoshme që ti të shikosh veten në artikulimin tënd politik, ku je. Ta shikosh edhe me syrin si të shikojnë të tjerët. Është vërtet, ndonjëherë na bën mirë këto provat që ne i bëjmë. Megjithatë, do kaloj tek një pyetje tjetër, po mbështetja jote më e madhe. Kush ka qenë ai që të shtyn më tepër, të jep ato sigurinë se ti vërtet i mendon gjërat vet, por thua të këshillohem edhe një herë me këtë personin. Me kë këshillohet ti? Këshillimi është një... Të tipit që e ndan atë dhe merë siguri, jo që të drejton. Po. Nga familja gjithmonë, po, nëse ka dhe jashtë familjes, mund të drejton. Jo, nga familja gjithmonë i kam darë me partnerin pjesën e vendimarjes, edhe pjesën e hyrjes në politikë, edhe pjesën... Në gjërat vogla, tipit sa lëndë do mund të marrë këtë semestër, sa e përballoj për të dhënë një mendim, edhe pse realisht, duke qenë se unë i njoh dhe llogaris gjërat e mia shumë mirë, përgjigjja ka qenë gjithmonë përgjigje që mua edhe nuk më pëlqen që, po ti e di vetë, bëj si ti vetë, që mua nuk më pëlqen shumë kjo përgjigje, po fakt është në shumicën e rasteve kjo përgjigje, por dhe kjo pastaj të kthen atë procesin e vetë reflektimit, të atë të foljes me veten, të cilët bën një rezume pastaj se ku do arrije. Po gjithmonë ka qenë kjo, tash edhe me prindrit në një moment të më bëparshëm, me partnerin, do doja shumë që kur të vinte momenti që t'i konsultoja me djalin, por do dhe ca vite para se Matia të t'japi një mendje. Po rritet edhe do filloj të thotë mami kjo? Tani ka kë konceptin e të bukurës, edhe kur ndrojmë rrobat, nga rrobat e shtëpisë në rrobat që do dalim, bukur, mami bukur, i duket më mirë veshja ndryshe për të dalë se sa veshja me tuta për shtëpi. Edhe më pëlqen ajo ideja që do vinë një moment që do të mund edhe të dëgjoj një mendim apo të konsultohem apo të më japë një mendim si më shikon edhe djali, sepse do të jetë diçka e veçantë që nënat me zi e presin. Edhe jam e sigur që edhe nëse ke marrë vendim për diçka, nëse djali e ato ndryshe do të ndryshosh. Edhe unë jam e bindur. Ndryshe nga këto këshilltare që të tjerë që janë part-time. Që mund të ndryshojmë mendja. Që të thonë atë përgjigje ndonjëherë, po ti e di vetë, edhe e bën shumë mirë vetë, edhe nuk të zgjidh asgjë. Edhe nga ana tjetër ti duhet t'i vlerësosh se të kanë dhënë besim, se të kanë thënë që ti e di vetë, që besojnë tek ty. Edhe dy herë më në përgjigje. Patjetër, të jep një përgjigje shumë të madhe. Cili është raporti me shoqërinë tënde, por nga ana tjetër shoqëria jote është brenda PD-s? Strukturave, apo me qënë se kalonë më shumë po, duke qënë se ju keni dy funksionet anima në partinë demokratike. Dhe nëse shoqëria jashtë partisë demokratike... Djetë e anashkaluar. Shumë pedi me vënd në fakt, shoqërin, po them shoqëri e kam jashtë partisë demokratike, dhe pse kam kolegë të mrekullueshëm, shok të shumë të mirë, dhe shoqe shumë të mira dhe brënda partisë demokratike, por që ka shoqëri që mua më vjen që nga gjimnazi, nga pjesa e fakulteti, që ne nuk jemi ndarë, kemi mbajtur, apo edhe pjesa e punës si pedagoge, ku kam shoqe shumë të mira, dhe në WhatsApp-in tim gjenë disa grupe, të veçanta si pas lojt të shoqërisë, e ndërnjerë më ndodhë që ndër një link politik që duhet atëroj të tek... Ja u dërgoj atyre, sepse i kam të fundin atyre, e thonë, po kjo qishte, po lecojni dhe ju vëzë mirë, mirë ju bënd të informojni. Dhe ata ka janë ndjerë më shumë të anashkaluar, shoqet, gocat, dhe janë ndjerë pak edhe ikja duke përshëndruar në qytetin e Sarandës, por edhe kur jam këtu, aktiviteti politik më bënd të jem më shumë me kolegën miqë të partisë demokratike, se sa me ta. Edhe ato kanë punët e tyre, kanë oraret e përcaktuara, oraret e darkës që ato dalin më shumë, sepse sidomos ato që janë pa fëmi, për mua janë pak të limituara, sepse shorari që vënë gjumë djalin edhe
ka një rutinë tjetër apo janë misionet në cilat mund t'jem eftuar ose mund t'kem që duhet ti ndjek për shkak të angazhimit politik kur del kryetari apo me radh. Dhe kjo na ka bërë që të mos kemi ndonjë përputhje shumë të madhe në orare, megjithatë fundjavat dhe kur ke dëshirën dhe vullnetin për t'i takuar, i takojmë. Rroft celulari, rroft teknologjia, po rroft WhatsApp-i, në mënyrë të tillë që ti vërtet si e takuar ke 6 muaj, por nuk ke ndonjë gjë që nuk e ke thënë, sepse gjatë gjithë kohës je në kontakt edhe për problemet vogla që ka koll djali, po ti, po ashtu çfarë të bën. Tani ka probleme të ndryshme. Për përditshmërinë dhe kjo më vjen mirë që ne e ruajmë me njëra tjetrën gjithkohon këtë lloj marrëdhënie me dashuri pavarësisht limitit të kohës për t'u takuar. Si ka qenë Ina e vogël? Edhe a mendonte ndonjëherë që do të realizonte gjithë këto që ka realizuar? Ina e vogël ka qenë zysh të bitë, dhe në thonë, Ina e vogël ka prish dollapet të shpis, duke zgravitur me shkumës, duke i dhenë mësim fëmive të lagjes, duke i dhenë mësim gjyshes, kam jetuar me gjyshe në shpi, dhe në zëndësja ime e parë, në fakt, ka qenë gjyshja ime, mamaja e babit, edhe ajo më dëgjonte me shumë dasha mirësi. Po çfarë mësimi e ke? Mësimi që apo çfarë mësoja? Ato që unë mësoja që në klasën e parë, ja shpjegoja gjyshes se ti mësonte dhe ajo. Dhe ky procesi më bënte që dhe unë ti mësoja më mirë, po dhe ajo e shkreta të angazhoj vetëm sepse i thoja unë. Edhe me të vërtet kam pasi marrëdhënie jashtë zakonshme, shumë të fort me gjyshen. Thash ne jetonim në një shtëpi, ne flinim në një dhomë, flinim kokë më kokë, edhe kur dinim bashkë që jam pak me vogël, ajo thoshte që e kam shoqe të ngushtë, e kam motër, e kam vezë, sepse kishim krijuar këtë marrëdhënie, kishim krijuar një botë tonën, ku thash edhe mësimin ja shpjegoja gjyshes. Një fëmëri e bukur, si çdo fëmijë, mbaj mend vetëm gjërat e mira, ajsa mbahen mend nga fëmëria dhe ajsa të tregojnë gjyshërit, prindrit, të hallat, të zhallarat, të zedarat, për atë që ti ke qenë, sepse memoria e fëmirisë nuk është shumë e mirë për të kujtuar ti vetë se si ke qenë. I shikoj në foto, më duket në njerë si kur i ngjaj djalit në foto, i da të më shumë i ngjaj vllai im, në foto i vogël djalin, se sa i ngjajon. Do më të më të thotë që djali ka ngjarë nga familja e mamit, që është problem kjo, kur lindë fëmija. Është shumë problem, se unë ndonë që ngjarë nga familja e babit, dhe ndaj dua të gjejnë o ngjashmëri me vllajin tim. Dhe thotë, kështu e ka pasyrin, hundë, dhe ngojën. Por, në cikaj që a i të jetë mirë dhe ndryshojnë. Edhe po të shikonë që foto të muajt parë, muajt dytë e tani, a i vetë kanë ndryshuar dhe të mirë ndryshojnë. Ndryshojnë shumë dhe nuk e dire tani. Ka boqelle. O, shumë mirë. I ka boqelle, i ka të bukra. Do më thoni ka në gjarë mamin. E gjetëm. Kështu që atë nuk e kemi parë, po me gjitha të pjesën, mendoj se do i funksionoj mirë dhe me gocën pas taj. O, po. Kur të rritë. Pa tjetër, do jetë shumë i suksesshëm. Do jetë i suksesshëm. Sepse do jetë, është një bukuri. Simpatik, është simpatik. Ka shumë i duhet zdo mamaj. Dhe maman, dhe babin, dhe familjarët. I duket mamas edhe babajt, se në fakt ku shikoj edhe prindrit e tjere dhe në qerë dhe këshu dhe gjithë tonë i bukri mamit edhe i duket që më bukur. Po fëmijët janë të bukur. Janë. Dhe shë ajo e fëmijëve dhe më të në që ty të bënë për vete dhe janë të gjithë të bukur dhe ne të rriturit duhet i kushtojnë më shumë vëmëndje qiltërsisë të tyre, bukurisë të tyre dhe të mësojmë do shta nga ajo pasërtia që ata kanë edhe me njëri tjetrin, po dhe mënyra se si e shojnë botën edhe si relacionohen me më të mëdhenjt, por edhe me njëri tjetrin. Ju pyeta pak më parë për kritikuesit tuaj dhe ne dhamë përgjigjen, por Ina e kritikon shpesh vetëm, e kritikon Ina Inën? Po, e kritikojnë, ndoshta ndonjëherë e them që ti duhet t'jesh kam një kështu që nuk mbaj natë. Edhe mund të zihem me ty tani, edhe të nesër
këtu të flasë, e them momente. E ndo njerë për këtë gjë e kritikoj vetën, e them, jo, më duhet të mbashkëndrit, e kupton të mbashkëndrit. Po prapë nuk e bëjdojtë, është jashtë natyres time, sepse me ndoj që ashtu kanë qenë rethanat, kushtë të disi e ka menduar, nuk ja vlen që të meresh me këto dhe vërtet, nuk gjej dot në gjithë këto vide, një person në cilë mund të kemë punuar, të kemë kolege, ku di unë, në pozicione ndryshme, që mos t'i flasë, apo që t'i kemë bajtur mëri, apo që t'i jemë zënë në mënyrë të tilë që ne të mos kemi më kontakte. Për kundra zi kam i marrëdhënie sociale, njërzore, shumë të mirë me gjithë, pavarësisht se mund mos përqenjë një gjë në moment, mund të ketë bërë diçka, po si është ja theme dhe e te kalojë. Do shta për këtë në njëre kritikojë vetë, se them pa jo, ose aji qas të bërë, qas të ati prapë, i them vetës. Prapë, po. Prapë, vazhdojnë se nuk ndrojë. Êshtë natyra dhe profesioni, nga që edhe me studentë që... E me studentë që i toleronë më shumë. E toleronë dhe e ke fituar nga profesioni. Do shta është edhe e fituar këtë drejtë që thjeshtë e kalojë dhe për momentin mund të them atë që kam, sepse duat të anëzirë mos të mbajë, që të ngarkojë mund emocionalisht, po kajtë, nuk është se... Falë, ina falë me të. O, jesë, më shumë se shduhet, do shta. Për mua ishte një knejsi shumë e madhe që të kisha në studio, edhe munduam të preknim disa gjëra që ndoshta Ina nuk i ka thënë më parë, edhe unë të uroj shumë suksese. Faleminderit Valbona, unë ndjeva jashtëzakonisht shumë mirë, ishin tema që në këto ditë edhe të nxehta të politikës, vështirë se i trajtonë në studio, por dhe unë vetë kam zgjedhur që mos të flasë shumë për pjesën personale dhe sidomos në këto emisionet që kanë fokus posaçërisht jetën personale nuk shkoj dhe nuk para i frekuentoj, sepse mendoj që njerëzve intereson aktiviteti im publik, politik, ajo që unë bëjë sësa aktiviteti personal, por unë ndjeva mirë në këte intervjis ndryshe që bëm bashkë duke gërshetuar të dyja për të dhenë më të mirën tonë për publikën. Faleminderoj shumë. Faleminderit për këtë intervistë, ta them ekskluzive për sa i përket disa gjërave familjare. Faleminderit. Mishëm i të dashur, kemi mbërritur në fund të intervistës me deputetën e Partisë Demokratike Ina Zhupa, por njëkohësisht është edhe zëdhënëse e Partisë Demokratike. Mban dy funksione Ina, kështu që ne ju urojmë suksese dhe do të takohemi sërish së bashku me një tjetër personazh gjithmonë në MCN Radio në 103.1 FM dhe në MCN Televizion. Bashkë më të kopshëm.